Ky djali I vogël ka gjetur macen njësoj si vetja. Një djali I vogël I cili gjithmonë është ngacmuar në shkollë ka gjetur kafshën e shpirtit. 7 vjeçari Maden nga Oklahoma ka lindur me sy në ngjyra të ndryshme. Për këtë shkak ai gjithmonë është ngacmuar për pamjen e tij unike. Për fat të mirë ai ka gjetur një mace njësoj si vetja e tij. Javën e kaluar një mik I tij ka postuar një imazh të maces në një grup në rrjetet sociale. Kjo mace është marrë nga një grup I shpëtimit në Minnesota, ka thënë nëna e djalit. Ne e dinim që kjo mace duhet ishte pjesë e familjes tonë. Jo vetëm që macja kishte buzën e qarë si djali jon, por edhe syt I kishte njësoj si Maden. Ata ishin destinuar të ishin miq të mirë.